Eh, kjo është rubrika Pulat e Robertit, a din që kon Pulat e Petritit në A, tash Pulat e Robertit. Pulat e Robertit nga Hepsi. Ku kem rri, more Robert. E, more doj. Pak, tu ma dhoni shtyme këta të Hepsit, që Santion, u nozën, ta ka qu një kushëri jam i pejt Gjermonije. Gres. Hajde. Mujna me hongër se edhe është Ramazan. Domethonë këtë besimtarët e fesë muslimane, agjerim, t'lehtë, syfyr, gati është si syfyr, po na mujna me hongër edhe me bo këtë lojën e Hepsit, pra, Hajde për hajde. që ti se ki problem aktrimin. Jo, më stanim, psa, dësha me aktru pak? Po, kemi e bo një telefonat, neve ka me na thirrë dikush, po, inshallah. Që për shembull, po shkojmë me ty mas pari, apo do me bo one i pari. Hajde qysh dush. Hajde, që, lexoma mue. Hajde. Kush, ka me më thirrë mu? Hajde. Robert, ki shku me knu një natë me një lokal. Hajde për hajr. Edhe në fund najës, pronari po të thotë që s'muj me të pagu se nuk kanë shpenzu shumë klientat. Çka i thu? Ka plot si pronar. Që, po shpejt e morin gjivin këta, kur jem puna. Mos ja qel njëherë. Alo? Në xhirime jem për besë. A, Sadik, qa bone? Po, menova që ja ke dhonë këtu me djemve. Po. Po që ashtu që na marrë vesh o lopë, ti tash mos folim këtu për çmime nëpër telefona. Pse? Vallaj me zërin e tybe në muj mishti me pibre të Sadik edhe pse po organizoni për Ramazan? Edhe ata që nuk agjerojnë, gjatë këtij mujit shejt të Ramazanit nuk pinë, kështu që nuk mundesh me bo pazar ti mani. Hiç s'ka nevoj. Hiç s'ka nevoj, veç këtë numër fshi edhe më kurrë n'jetën tonë, as mos thirr, as vi me knu, ama hiç s'ki nevoj, as gjysën, as... Eps? Po mujna me fol me ta. Po do me ime për në heps, ase e kum sheh dhe lokalin e ke... Ja, vëlla, E ka me qenë një pikë të e ka me qenë keq, pas ka punë. Pasha zotin, më vjen keq që u silla keq me ty, ti një me, se do thirin që shtë adin, ankohen, a këna i kam punë. Një pikë e re te Sami Frashëri, që aty më i me qëtim punë. Edhe një 500 që po të do, pit, mija, se më shtine që tash në gjëna. Hajde. Gresën e kena mësa, këtë për të kam i ditë. Hajde, love jem. Natën e mirë. Ti mirë. E ja, se do dhe në kohën kështu anë pra, kam pos puna në puna me zërë. Pije të shtrajta. Po është edhe Ramazan edhe krejt. Po. Që të nosë me apet se të Se të pas ka ro. Zdyti. Hajde, Gres. Hajde. Ti, ndryshe prej meje, ti ki me thirë dikën në telefon. Ha. Gres, ke dalë pi Big Brother, edhe ma sot ditë dhe 90 ditë ke nejtë. Po. Edhe e ke morë telefonin për herë të parë. Mas 90 ditë me morë telefonin dorë, asë Po. një social, asë s'din që shdoket, po. Menon që jo pegëll ja nis mi hekoros tesha. Kën e ke thirë, kush u kon njeri por që e ke thirë edhe që e ke thonë. A të kallëzoj diçka para se me kap telefonin. Hajde. Telefonin e parë që kum kap po koni Milajm Zekës. Ore, mirë që e ke kap telefon se ke... Ja kopat gishtin që e ka Edhe nek. kum thirr babin. Tash. Me telefon ti. Me telefon tina. Po se disa ti kthejnë juve telefonat edhe disa del... Po, jo, në telefonin është procedur, po. Që tash? Alo? O bab? Ku jeni more? E të si njarë me marrë? Se se kanë di që del. A, se keni di që dal. E qysh në pijama i një? U, qyqe. A një ajta po veshësh ka dal dole? Po dhe bab që të jam? Dhe klani? Po dhe bab që kënina për mas. Po le dhe bab më së bënd 100.000 pytje, po që hajde ka për kerrin atë smerën? Ti e ke dhonë parët më nejtë dhe i fundën e. Kjo bab qysh janë konë muhabetet? A? A, s'ke pas pare, hajde se e kur dita se. Veç inshallah se kum bo mut najtë. Hajt, loqk, hajt se nime. Hajde nisëni ma shpejt, se ftof. Hajt. Po, ba, po, kry, hajt, hajt, to. E ki morë pore që ke, ma ja no. Po, po. Biznesmen për të po. E, dhe me thonë, ka menu që, që ki me nejtë, halo. Po, në pijama ishin kanë. Qysh qika e më dola? A dhe, E, pa besueshme. Po dhe që, që të në më regresën që ka ndodhi, qika e më dola? Të nëjë, si mas mirë Ty ata. garsoniera e këmë thonë Ferezaj. Edhe, Edhe pa shku në finale. hajde, Hajde, Santi, Santion. Santion. Hajde. Okej. Po thirr një intervistë ma e njohur amerikane me pozu nudo për ballinën e vetë. Do më thonë me dalë aty në faqet pa. Ah, kësi revist. Po. Po. Tash, ata të thojnë që s'kan buxhet me të pagu, veç që të garantojnë që bëhesh e famshme në Amerikë. Çka ju kishe thonë? S'kan buxhet shumë me të pagu, po garant, garantu Jo, me e s'kan ki. buxhet me të pagu hiq. Hiq. Pa pare. Veç të garantojnë që bëhesh e famshme në Amerikë. Shumë i thonë. Një mot është ajo që janë unë në pare s'merr për fama në Amerikë, ej. Unë Që- edhe ashtu dal. Që të thirjen, Edhe ashtu dal nuk tonë, a ki po, nuk vjesh në gorë. Ka që ka që teshat. Që, I'm sorry, you know, she is, Crazy. she is crazy a little bit. Alo, pa e di kushe. Që o bo sa tek, lo, pa, të kallzova. Ky i, i muzikës. Pa leja Allah ile se kete të kush pas me na thirë. A, na se kena mshirë, o, kjo telefoni vjetër. Se s'ta shë ndërpreva e nes. Një shkon A, ditje, qaja? ketë na ka një Tungu. ti, a. Shna është përse Po. s'kena thonë ai sa në keq. a. E revist e jashtit pare Ma e s'ka, njohura e ma e njohura. amerikane. Ama Po, emër bre, kime po. bo. Po, më Edhe ra. jemi Hape ja morim telefonin. Qasaj Gjakovorës. që këtë e fshi aj. Hape telefonin fol. Hello. O, o sa tek! Pa lejno. Vetë nxiri këtë pikon. Halo aty. Sa ti kime shpion si për para, që ka një. Po, po. Që shtatë gjithë në kumptat Amerikës. Hello? Yeah, just, just a second. Po. Hajde, fol. Po, po, shqiptar, shqiptar. Se jo. Ti fal, she fal me ta. Alo? Po? Që shtirët? Playboy? Ah. Shkova. Me Qo edhe qysh? një herë. Po, po, jo, s'kam shka më menu, unë edhe ashtu dal krejt kohën, dal gati se colak. Teshat kaq kaq zvogla, i kam po. Vish kallzom kur më ardhë, vlla. Me gjithë s'pas ka Se kom me shku Roberti që tash e mi me ta. Një rrugë ti punë. Po, po, që? Playboy. Alo. Jo, e lexum na këtu, këtu ofertën e juj, do më thonë pagesë nuk ka, po kjo, lidhje. kjo është e, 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 e kallt me bo emën. U ta. Po, Ta. po, kjo është e ka, u kalla për famë në në një. Ani, Të më shë. ani veç na vynë këtu, se na e kemi këtu projektin ton, emisionin ton, na vynë. Verës, verës. Po, e deshni, e veshni, ja bëni fotot. Verës. A verës, a? Po shem jena. Okej. S'është problem. Jo, nëse jam as menaxher as gjë, veç tash. Cili Sadik? Po, që doni ka pare, na mujna mja që Sadikin, ai Sadiki pare për vetë s'ka. Po ti nuk të kosh. Ë, ishte kënaqësi Gres. Faleminderit shumë. O, zemri inshallah bën sa ma mirë, sa ma shpejt piqti gripit e piqti në virus. Inshallah, inshallah se mos zvet me këtë koll. Po faleminderit shumë, u kënaqa shumë, energjia shumë e mirë. Edhe ti na jap energji shumë të mirë edhe u kënaqëm edhe na. Faleminderit shumë. Edhe pse është Ramazan, besoj se kena tepru diçka në esen, kështu me qëto vica, me qëto muhabete. Jo, jo, jo. Kjo është Late night show. Kjo është late night edhe show po, edhe- Edhe i falenderoj gjithë ata që na kanë shkrujt edhe në interesu kur kena me fillu. Kjo është veç fillimi, dhe me thonë, kena me pas super musafir, super show, super loj, edhe risi, po për momentin pe krym me që kaq, Gres, trujtë Faleminderit. zoti, edhe Faleminderit jemi shumë mirë se ardhëm suksese ty me mas projektit emisionin e ku të ri. bën. Edhe me studion e re edhe inshallah sa ma shumë punë. Faleminderit shumë. Santi, a ki me përshëndet Playboy-n, a jo a? I përshëndes të gjithë ata që më duan dhe i dua. Agjerim të lehtë, shifemi të djelën tjetër, diaspor, ju duam shumë. Mos e leni pa ardhë, sidomos verës. Ciao.